Mundësi shumë e fortë në qytetin e Durrësit. Do shesim lokal dhe pizzeri. Ndodhemi ke lagja 16, jemi direkt buzë rrugës, afër rrotulës Burgut. Puna është e ngritën, lokali është në punë, pizzeria është në punë. Prandaj është për arsye Sipërfaqe, Gjono? Kemi 60 metra pjesa brenda, kemi rreth 50 metra pjesën durante legalizim. Për 110 metra, Investorit sigurt, Dr. Gjoni, dhe doktor Afrimi. Është direkt për të kap me çu direkt ke noteri. Me ne fitojmë gjithë, s'ka dalë kërkush i humbur. E kupton ti që në qofë se ti e blen këta 145 milion lek, ti ke siguru familjen tate, sepse jemi lagjin 16, në rrugën kryesore, kemi lokal dhe pizzeri. Punësot familjarisht pra, është shumë mundësi e mirë. Doktor Gjoni! Ne pizzaiol, tu i qep hajrin. Kush është mjeshtër, Doktor Gjoni? Kush është mjeshtër? Ne po kërkojmë mjeshtrat, ato që duan të investojnë sigur me Doktor Gjonin dhe Doktor Afrimin, o zot, o zot, ka ardhë, Ka ardhë momenti, momenti ka momenti për të Mundësi e investuar. mirë për investim. Mundësi e fortë. Që i ka vendin e karrikave Shime, jashtë. tregoje pak, Doktor Gjoni. Ja. Ke karrika jashtë, buzë rrugë. Karrika këtej përsëri. Ja menuja, menuja. Shikoje, shikoje. Në rregull. Është gjithë kjo ambient. Luma i që ja ka zanotit Doktor Gjoni, luma i. Do fitojnë. Investoni, mër vllai, 145 milion lek, as i gjo s'janë për bar, O, ka restorant dhe pizzeri. Tre gjana, e. Ja, ke pjesën Je, këtej. tregoje pak që kemi dyqanet. Këtu kemi edhe një dyqan tjetër ngjitur, që është pjesë brenda 60 metrëshit. Aktualisht është dhe me qira. Është e sigurt Buz që rrugës, me e? mu dhe me doktor Gjonin, Që të tregojmë pak brenda. siguri pa fund. Çdo gjë me dokumenta. Na ndiqni video. Ndiqni pak video. Futin këtu brenda, shikoj. Ka sistemu frigoriferët e frik. Këtu është pjesa minibarit. Mrekulli, po për zotin mrekulli, është A këtu ka aneks, atje ka banjën. direkt furra, direkt furra më Okej. Direkt furra, më vlla. O Gjon, o Hajde, doktor po. Gjoni. Shif, më burr, Pizzeria, shif. ë, gatshme, ë? O burr. Shif, më burr, kene zgara ndo. Me shitet me gjithë pajisje. O doktor Gjoni, Hajde, po doktor. edhe zgara, më burr. Me grill, e pjek Po qingjin atje, kecin atje. Është gjë organizuar, shiko këtu, po shi. Çdo I ka gjë organizuar puri sistemuar. huje, kanë gjendje pune. Çdo gjë janë gjitha me frigorifera, gjitha pajisjet. Ju përshëndesim. Dhe ju urojmë gëzuar ditën e verës. Gëzuar ditën e verës, çuna, goca. Ciao, respekte për gjithë.